Autoritetet italiane kanë gjetur celularin e Ilaria Sulës, 22 vjeçares shqiptare, e cila u vra brutalisht më 26 mars në Romë nga ish partneri i saj, Mark Samson. Telefoni u gjet në banesën në rrugën Homs, në lagjen e njohur si zona afrikane, aty ku ndodhi edhe krimi makabër. Gjetja e pajisjes u bë e mundur falë dëshmisë së vetë autorit të krimit. Informacioni që ai dha rezultoi vendimtar për lokalizimin e celularit, i cili u sekuestrua nga hetuesit. Prokurorët që po hetojnë çështjen dhe kanë ngritur akuzat për vrasje dhe fshehje të kufomës ndaj Samsonit, kanë urdhëruar tashmë analizimin mjeko-ligjor të celularit. Ekspertiza e pajisjes pritet të ndihmojë në rindërtimin e detajeve të fundit të jetës së Ilaria Sulës dhe të zbardhë më tej motivet dhe dinamikën e krimit. Ngjarja tronditi opinionin publik në Itali dhe Shqipëri. Ilaria, një studente shqiptare në Universitetin La Sapienza në Romë, u godit me thikë në banesën e të dashurit të saj, teksa prindërit e saj ndodheshin në shtëpi. Samson më pas fshehu trupin e saj në një valixhe dhe e braktisi në një zonë të pyllëzuar pranë Polit, afër kryeqytetit italian. Në dëshminë e tij, ai pranoi krimin duke thënë se ishte nxitur nga xhelozia. Hetimet për këtë ngjarje të rëndë po vazhdojnë, ndërsa pritet që të dhënat nga celulari të zbulojnë më shumë mbi kontaktet dhe lëvizjet e fundit të viktimës.